Përshëndetje, dhe vjen mirë që jemi bashkë. Në këto koha tranzicioni, në këto kohra ndryshime është të mëdha. Me të vërtet duhet një fuqi jashtëzakonshme dhe një besim jashtëzakonshëm në ligjet universale, në ligjet e universit, që ne ti te kalojmë këto që tani, kjo botë i përjeton, vendi ku jetojmë i përjeton, gjërat që i shohim dhe me të vërtet janë të të mërshme. Dua me të vërtet që t'ju them të fokusoheni në mënyrën se si jetoni, në mënyrën se si silleni me të tjerët, në mënyrën se çfarë bëni, në mënyrën se si veproni. Sepse kjo është shumë e rëndësishme, sepse ka disa ligje të cilat janë të pandryshueshme, një cili ligji i gravitetit. Kemi mësuar për ligjin e gravitetit shumë dhe dim se në qoftë se ne ngjitemi në majën e një ndërtese dhe hudhemi poshtë, sigurisht do të bijem poshtë dhe ose do të lëndohemi ose do të vdesim. Sepse ligjit gravitetit nuk i intereson se ne jemi të mirë ose të këqij, sepse është ligj dhe ashtu funksionon. Mirë po ka edhe ligje të tjera të cilat ne vetëm ndoshta i kemi dëgjuar, por asnjëherë nuk e kemi marrë atë guximin t'i aplikojmë ato. Dhe ata janë ligje shumë të fuqishme, sepse, për shembull, do të flasim për ligjin e pjellshmërisë. Çdo farë e ka një periudhë gestacioni ose ngjizje, dhe kjo farë, derisa të rritet, do t'i duhet më shumë kohë, varësisht se sa është ajo tokë pjellore. Dhe ajo që unë kam bërë dhe vazhdimisht vazhdoj t'a bëj, është ajo pjesë e farës e cila është pozitive, e cila është për të kuptuar ju se kush ju jeni, që të kuptoni fuqinë që është brenda jush, që të filloni ta doni veten tuaj, që të filloni ta kuptoni madhështinë tuaj, të filloni ta kuptoni me të vërtetë se ju jeni ai ose ajo që krijoni realitetin tuaj. Ju jeni ajo sa ajo që krijoni çdo gjë që ju shfaqet. Doni ose nuk doni, është ajo, sepse janë farat të cilat janë mbjellur gjatë jetës suaj dhe të cilat shfaqen çdo ditë në situata të ndryshme të cilat na paraqiten. Dhe ndoshta këto fara të cilat unë ju mbjell çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë, ndo një ditë edhe do të lulësojnë, sepse ato janë fara dhe një ditë do të vi koha edhe e tyre. Varsisht se sa është vendi pjellor aty ku ato fara do të mbjellen. Në qoftë se sfera negative e energjisë është shumë e madhe, atëherë është pak më vështirë që farat e sferës pozitive të fillojnë të rriten dhe të fillojnë të lulësojnë. Sepse në qoftë se një tokë ka më shumë barishte se sa një diçka të cilën ne duam ta mbjellim dhe të marrim frutet e saj, atëherë duhet shkulur ato barishte, duhet punuar toka dhe të marrim rezultatet e farave të cilët do të na sjellin frutat që ne i duam. Një ambient shumë i mirë për ju që ta konsideroni është I Am Power. Aty është një tokë pjellore, ku ju takoheni me njerëz tjerë, të cilët kanë filluar që ti përdorin ligjet e suksesit, të cilët kanë filluar që këto fara pozitive ti shohin rezultatet e tyre çdo ditë. Dhe mos harrojmë se ne çdo ditë duhet që ta punojmë dhe ta ujisim atë farë. Në çdo ditë duhet që e kësaj fare t'i japim ushqim. Në qoftë se ne e pastrojmë trupin tonë çdo ditë, atëherë edhe mendja jonë duhet pastrohet çdo ditë. Edhe mendja jonë duhet pastrohet nga mbeturinat negative që i dëgjojmë çdo ditë. Sepse qëllimi i medjave dhe çdo gjë që ne shohim është që të na friksojnë neve, është që të na sjellin frikën neve, është që të na sjellin neve energji negative, sepse nga energjia negative ata jetojnë.
Ata shfrytëzojnë atë pjesë të energjisë negative tonë dhe arrin pushtetet e tyre dhe arrin vendet në të cilët ato janë. Ne nuk duhet të lejojmë që energjia jonë, qoftë ajo pozitive ose negative, të shfrytëzohet nga ata. Ne duhet ta marrim energjinë tonë negative dhe ta shndrojmë në sukses për veten tonë. Dhe ta shndrojmë në sukses për veten, jo për ata. Ta shndrojmë në atë që duam. Në që ose një energji negative, në soli, dikush tjetër, atëherë ne duhet atë energji negative ta fokusojmë të qëllimi jonë. Por s'pari duhet të keni qëllim. Jo të jetoni jetën vetëm ku të të qoj. Valet e jetës ku të të qojnë, të qojnë këtu apo atje. Po ta jetoni jetën me një qëllim të përcaktuar kryesor. Që çdo energji e cila do të rjetë nga ju, si që një energjetike të cilat vazhdimisht, vetëm kryon një energji. Dhe ta mlidh një energji negative dhe ta shëndroni në sukses për ju. Dikush nga ju, ndoshta nga kjo video, do të marrë fuqin dhe do të vendosë që ta arrisë atë farë sa më shpejt. Dikush nga ju do të shkojë 1 vit, 2 vite, 3 vite, 5 vite, derisa ajo farë të filloj të lulëzoj. Por farat janë fara dhe ato gjithmonë lulëzojnë. Gjithmonë rriten, por ka një periudhë derisa ata të fillojnë të rriten. Dhe tjetër ligj është ligji i kauzës dhe efektit. Ajo që shkon rreth, vjen rreth. Atë që bëjmë, ajo na kthehet. Çfarë do që ne të bëjmë, qoftë mirë ose e keqe, atë e bëjmë vetëm për veten tonë. Edhe pse ne ndonjëherë kur mendojmë se ne i bëm mirë këtij personi, dhe ai na ktheu me të keq, ai na zhgënjeu, ai na mashtroi, ai na bëri këtë gratske, atë gratske, kështu me radhë. Atëherë ne zhgënjemi dhe nuk guxojmë më të bëjmë të mira dhe kemi frikë më t'i besojmë dikujt. Dhe në atë formë ne ngecemi tek ato dështime. Ngecemi tek ato dështime të së kaluarës. Mirë po, këto dështime të së kaluarës, ne me të vërtet duhet t'i largojmë nga memoria jonë, nga albumi i fotografive negative të cilat janë në memorien tonë celulare. Ato fotografi, atë fotoalbum, duhet t'a largojmë. Nga se të njëjta gjëra do të përsëriten vazhdimisht. E njëjta energji do të sjellë të njëjtën energji vazhdimisht e vazhdimisht. Në qoftë se ju akoma doni që të përjetoni gjëra negative, atëherë vazhdoni dhe jetoni në të kaluarën dhe në të dështimet e së kaluarës. Ose në qoftë se nuk i doni më ato, atëherë vendosni ta ndryshoni jetën tuaj përgjithmonë. Por jeta nuk ndryshon në qoftë se ju vazhdoni të bëni të njëjta gjëra. Në qoftë se ju vazhdoni zgjoheni në mëngjes me mendime negative. Në qoftë se ju vazhdoni të zgjoheni në mëngjes të nervozuar. Nëse vazhdoni të ndëgjoni lajme. Në qoftë se vazhdoni të qëndroni me njerëz negativ. Nuk ndryshon jeta juaj. Ju duhet filloni ta konsideroni se çfarë duhet të bëni për veten tuaj. Çfarë ju duhet bëni për veten tuaj që ta ndryshoni atë sferë negative. Dhe të filloni të arrisni sferën pozitive. Që mos më ndikoheni më nga ato gjërat që i shikoni vetëm me këto sy të ballit. Do të keni një vizion për jetën tuaj. Do të keni një imagjinat e cila, në të cilën imagjinat gjallërisht duhet ta shikoni vetën tuaj se ku do të arrini. Sepse, çfarë do që të bëjmë, na kthehet neve. Çfarë do që të bëjmë, vjen tek ne. E ligji i kauzës dhe efektit. Ajo që shkon rreth, vjen rreth. Në qoftë se bëjmë mirë, ligji është ky. Ju thash për ligjin e gravitetit? Ligji i gravitetit, nëse hipim në ndërtesë lart, bijem poshtë. Nuk ka rëndësi jemi të mirë ose të këqij. Ndërsa ligji i kauzës dhe efektit është gjithashtu ligj universi. Universi, ligji i universit. Çfarë shkon rreth, vjen rreth. Tash kur e dim, se në qofë se bëjmë keq, e keqja do të na vitë tek ne, pse bëjmë ashtu? Pse bëjmë ashtu? Pse bëjmë ashtu? Faton Jakupi, përshëndes, dhe me të vërtet,
vjen mirë për dhuratën që ma dhe dhe për kuptimin asaj se sa larkë që jenë këti nga burimi i së vërtetës tënde. Dhe gjithashtu, të përqafoni çdo koment negativ ose çdo gjë negative të cilët ju ajapin të tjerët. Sepse ju jeni këtu që me të vërtet, vetëm ta shihni se sa larg janë njerëzit nga burimi i vërteti i energjisë së tyre. Sa shumë larg janë njerëzit nga ajo që e quajnë Zot, ajo që e quajnë Univers, ajo që e quajnë burimi i pastër i mirësisë dhe dashurisë. Ata janë këtu që neve ti shohim ata dhe të themi, okay, ju jeni ju, ndërsa unë jam unë. Unë jam unë dhe unë me të vërtet e di se kush jam. Me të vërtet e di se cila është fuqia ime. Dhe ajo që unë bëj, ja bëj vetes ime. Dhe në qofë se i bëm vetes tënde, çka do t'i bëje vetes tënde? Do t'i bëje të këqija apo të mira? Mendoni gjithmonë, kur ta bëni grackën për dikën tjetër, se jeni ju ata që të do bini në atë grackë. As kush tjetër. Prandaj duhet vendosni dhe ta doni veten tuaj dhe ta dini vërtet se kush ju jeni. Tjetër, është ligji relativitetit. Asgjë nuk është e mirë apo e keqe, por të menduarit e bën ashtu. Asgjë nuk është as e mirë, as e keqe, vetëm mendimet tona e bëjnë ashtu. E le ta marrim si shembull një këtë e thot Abraham Hik, ato e thonë kështu. Në qovë se ne e shojmë një mace e cila e hanë zogun. Ne themi shkreti zogë, ndërsa macja knaqet sëpse e ka ushqim të vetin atë. Dhe tani nga cila perspektiv ne do të shohim një gjë, në atë perspektiv do të na duket e mirë ose do të na duket e keqe. Vetëm kur bëjmë krahasimin, le ta themi për shembull, e shihni jetën tuaj dhe e krahasoni me jetën e dikujt i cili e ka jetën shumë më të mirë se ju. Atëherë jeta juaj do t'ju duket një eksperiencë shumë e keqe. Sepse dikush tjetër jeton më mirë se ju. Ndërsa në qoftë të se, për shembull, e shikoni dikënt i cili jeton më keq se ju, atëherë thoni, wow, sa e mirë është jeta ime. Do më thonë, nuk ka të mirë ose të keqe. Çdo gjë është relative. Por në qoftë se gjejmë pikën e krahasimit, atëherë ne mund të themi se kjo është e mirë ose kjo është e keqe. Tjetër, ligji është ligji i transmutimit të përhershëm. Energjia lëviz në forma fizike. Energjia lëviz në formë fizike. Tani çdo gjë është energji. Dhe çdo gjë, përderisa çdo gjë është energji, atëherë mendimet tona gjithashtu janë energji. Dhe mendimet tona e kanë fuqinë nga materia që është e pa formë të krijojë formë. Cilën do formë që ju sot e keni si manifestim në jetën tuaj, është rezultat i mendimeve të cilat ju i keni përçuar. Ato mendime i kanë krijuar format të cilat ju sot i keni. Në qoftë se jeta juaj, ose reflektimi juaj, ose pasqyrimi juaj, është i bukur, është një jetë e lumtur, është një jetë e mrekullueshme, atëherë unë ju uroj dhe uroj të vazhdoni të mendoni në formën si mendoni, të ndjeni në formën si ndjeni dhe të jetoni të lumtur. Ndërsa në qoftë se jeta të cilën e keni reflektim dhe është rezultati mendimeve të juaja, atëherë duhet diçka të ndryshoni. Duhet filloni së pari të ndryshoni diçka. Mund filloni
nga fjalët që i përdorni. Sepse mendimet është pak më vështirë t'i kontrolloni. Por gojën mund ta mbyllni dhe mos të flisni gjëra negative. Që mos të cilni gjëra negative në jetën tuaj. Më thonë, mendimet tona shkojnë nga një tru, tek truri tjetër dhe krijojnë materjen fizike. Ne me mendimet tona e projektojmë të ardhmen tonë, atë që ne e duam. Dhe mendimet tona, ne jemi energji, edhe mendimet tona janë energji. Dhe truri jonë është transmetuesi dhe pranuesi më i fuqishëm në univers, që transmeton mendim dhe pranon mendim. Sa ne mund t'i kontrollojmë mendimet tona? Sa ne mund t'i fokusojmë mendimet tona në gjërat që duam? Sa ne mund të fokusohemi tek vetja jonë dhe ta duam veten tonë? Nuk ju them ta doni atë mendjen ego. Nuk ju them atë ta doni, sepse kur doni atë budallallë që bëni dhe shoh se sa shumë budallallë që bëni. Tjetër, ligj tjetër është ligji polaritetit. Çdo gjë e ka të kundërtën. Baticat dhe zbaticat. Pas çdo nate vjen dita. Pas çdo të mirë vjen e keqja, ndërsa pas çdo të keqje vjen e mira. Dhe tjetër ligj është ligji i vibracionit. Ose i dridhjeve. Çdo gjë vibron. Dhe asgjë nuk qëndron. Ligji i ritmit. Besoni, besoni se edhe kjo do të kaloj. Dhe çdo gjë do të kaloj. Qoftë ajo lumturi, qoftë ajo një fatkeqësi, qoftë ajo diçka që ndoshta ju nuk doni ta shikoni sot, dhe është duke ndodhur në jetën tuaj, besoni se edhe ajo do të kaloj. Çdo gjë do të kaloj. Dhe çdo gjë shkon drejt së mirës. Dhe dikush më pyeti, a beson në Zot? Unë e di se ka Zot. Unë e di se është Zoti ai që më bën ta bëj këtë video. Dhe unë e di se cilat janë ligjet e Zotit. Dhe ligjet e Zotit janë vetëm të bëjmë mirë, të jemi të dashur me të tjerët, ta respektojmë njëri tjetrin, ta vlerësojmë njëri tjetrin, të shohim të mirën tek të tjerët, ashtu si duam të shohim të mirën tek ne. Nuk ka filozofi të madhe ta dish se ekziston Zoti. Sepse çfarë ne bëjmë, na kthehet neve. Sepse Zoti përgjigjen e ka vetëm po. Unë vuaj, po ti vuan. Unë jam keq, po ti je keq. Unë dua para, po ti do para. Po ti do para, po qëfar bën? Qëfar vepron? Qëfar mendon? Qëfar flet? Si sillesh me të tjerët? Sepse ajo që i bën dikujt tjetër, ja bën vetes. Ajo që i thua dikujt tjetër, ja thua vetes. Kur ti i thua dikujt tjetër ti, a tjetëri është unë. Nëse ti më thua mua ti, unë jam unë, më falë, ma ti. Kujt i drejtohesh, unë jam unë. Dhe unë e kuptoj se kush jam. Dhe e kuptoj se sa shumë jeni të blokuar nga frika, sepse frika është mbjellur në mendje tona që kur ishim fëmijë, në forma të ndryshme, në forma jashtëzakonisht negative. Mirë po duhet ta mundni frikën. Duhet ta tejkaloni atë. Nuk ju nevojitet. Asgjë që ju sjell frikën nuk ju nevojitet. Nuk jemi ne këtë trup fizik. Këtë trup fizik e kemi përkohësisht në këtë botë. Dhe është një periudhë kohore të cilën ne e jetojmë dhe shkon aq shpejt. Por çfarë bëm me këtë jetë? A ditëm që ta jetojmë atë?
dhe në qëfar mënyre jetuam atë. Ju inkurajoj shumë të jeni pjesa e Empower, sepse aty do të keni shumë informacione të cilat do t'ju ndihmojnë juve të rrisni energjinë pozitive, që jetoni të lumtur, lëni çdo gjë tjetër që jeni duke bërë tani dhe bëhuni pjesa e Empower, që të tejkaloni më lehtë çdo gjë e cila shfaqet në realitetin, në thojza fizik të cilin ne e shohim. Sepse pas atij realitetit fizik që shohim ne me sytë tonë ka me mira frekuenca, vibracione të cilat ne akoma nuk i shohim. Duam ose s'duam, në planetin tonë ka kapluar drita dhe ne duhet të rritemi në vibracione. Duhet të dalim dhe të jetojmë ashtu se gjithmonë kemi ëndruar të jetojmë. Në qoftë se rrim në nivelin e ulët e energjisë, ne s'do ta përballojmë dot që të qëndrojmë tek niveli i 5. Ju dua shumë dhe ju them, ta doni veten tuaj. Ta doni qendrën e zemrës tuaj. Ta doni burimin nga i cili ju të gjithë buroni. Kjo është, për mua është Zoti. Për dikën nga ju mund të jetë diçka tjetër. S'ka rëndësi. Me rëndësi është që ju të ndiheni mirë me atë që e besoni dhe e dini se ekziston. Shihemi në suksese.